Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne falendrojmë, atë e madhrojmë, për ti ndihmë dhe fale, kërkojmë salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem në dërgojmë. Nga këtë kënd, dëshërojmë të apareqesim një krasim, sidomos këtë ko, kur shumë edhe tepër përfilitet dhuna, ekstremizmi dhe lidhet kjo me islamin dhe muslimant. Nga historia, islamin në vendin tonë. Kemi një krasim shumë thjesht. Se cili për nesh që ka parë Beogradin edhe që ka lexuar mbi Beogradin e din se në Beograd ka pas mbi 170 xhamia, kurse sot ka mbet vetëm një xhami dhe ajo dyherë është djeg në kohën më të fundit. Do ka pas tentative për ta zhduk edhe atë vetëm në xhami që ka mbet në Beograd, për të cilin kanë nevoj edhe kori diplomatik i botës islame, por edhe muslimanë që jetojnë hala në atë qytet. Kurse në anën tjetër, vim Kosovë dhe ka qenë lufta mes shqiptarëve musliman dhe serbëve ortodoks, serbët zullomqar, kriminel, gjakatar, vrasës, u bo lufta, fitoi ushtria shërbimtare me ndihmën e aleatëve të vetë dhe u larguan serbët, ushtria serbe, policia serbe nga Kosova. Parashërohet pyetja, sa kisha serbe janë rënum? Sa kisha serbe janë prish? Nëse është rënu për shkak luftës një ose dy, shumica kanë mbet. Madje, mbrohen ato nga vetë policia e Kosovës, po edhe ligje ka sjellë parlamenti i Kosovës në favor të kishave dhe vakëfave të kishave ortodokse, bile që kanë shku në dam të shqiptarve në Kosovë. Andaj, nëse duam të flasim për tolerancë, mjafton këj krahasim për ta kuptu se qëfar edhe atë në Beograd musliman kanë jetu me shekuj dhe kanë pas ndikim me shekuj, kurse serb në më thonë në Kosovë ka qenë qëndrimi tyre më i vogël dhe shikoni se si ndodhë, atje mbetet vetëm një xhami, këtu mbeten shumica dërmuese e kishave, sidomos atyre kishave të vjetra dhe historike dhe me peshë për ata. Dhe kjo dëshmon edhe njëherë me argumente bashkohore tolerancën e madhe të muslimanve dhe intolerancën e madhe të tjerëve. Edhe ato kishat vogla që janë prish Kosovë, nuk janë prish për fetarëve, për janë prish për njerëzve dhe më thonë, të tjeshtë s'kan pas vëdijet e ngritur apo të avansum me fetare, për me të regu se islami si fej nuk e promovon dhunën dhe nuk thret në te, për kundra zi, të tjeret janë shumë ma dhunëshëm edhe shumë ma publikisht e promovojnë dhunën, për fatkeqësisht kemi në rastet e disa gazetarve tonë edhe disa politikanëve që kanë kohë për të kritikuar islamin dhe musliman, a nuk gjejnë kohë për të reguar ekstremizmin dhe dhunën që kanë ushtruar ata dhe që e ushtrojnë akoma vazhdimisht në shumë vende. Andaj, nëse edhe këto fakte nuk mjaftojnë, atëherë nuk e di se çfarë gjuhë duhet përdorim për të komunikuar me njerëz të tillë. Allahu na mëson të gjithë që të sqarojmë vërtetën e islamit dhe t'ia bëjmë të qartë të gjithë mirësitë që i fiton njeriu me pranimin e kësaj feje dhe me jetesën si pas kësaj feje. Allahu në lusim, në e vdjetë të bishme dhe veprat mirat, në ruan nga sherri i çdo kujt që ka sherr, dhe të në e mbarësi dhe mirësin këtë dunja, dhe harmoni dhe lumëturi në ahiret. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.